Ish-ministri i jashtëm Ditmir Bushati gjatë prezantimit të kandidatit të Partisë Socialiste Valdin Pietri për kryetar bashkinë në Shkodër ka folur për situatën politike në vend. Ai tha se vendimi i opozitës nuk është zgjedhje e mazhorancës, e cila do të kishte preferuar të kishte përballë një kundërshtar gjatë zgjedhjeve. Kjo nuk është zgjedhja jonë, ne do të kishim preferuar dhe preferojmë që përballë të kemi kundërshtar. Procesi ka qenë deri tani i hapur. Ne nuk do të rreshtim dhe do t'i bëjmë thirrje deri ditën e fundit qytetarëve që të marrin pjesë në një proces zgjedhor me shpresën dhe me bindjen që ata do të mbështesin Valdrinin. Valdrin Pietri u shpreh se së shpejti do të zhvilloj takime me qytetarët dhe grupet e interesit për të shpalosur programin për Shkodrën për një qytet më të mirë. Dua të falenderoj strukturat e Partisë Socialiste këtu në Shkodër, Brenda në qendër, për këtë besim të madh që më kanë dhënë, duke sa privilegj është përgjithësi për mua dhe për gjithë stafin tonë që neve të bëjmë më të mirë për këtë qytet të mrekullueshëm. Gjatë periudhës në vijim, neve do bëjmë do fillojmë shpalosin ose takimet me grupe të ndryshme të interesit për mënyrë se si ato duan ta kenë qytetin e tyre nesër. Valdrin Pietri më parë ka mbajtur postin e drejtorit të përgjithshëm të hipotekës.